Salam alaikum, shikues të ndëruar. Misafirin e radhës e kemi prapë hoxhën e ndëruar Fatmir Zaimi. Mirë se erdhë hoxhën e ndëruar. Mirë se e gjetëm. Gjitha shëdhirën ju përshëndesim me Salam alaikum, rahmetullahi wa barakatuhu. Pyetja e parë është si të përgatitemi për muajin e Ramazanit. Fillimisht, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Allahun e falenderojmë, selamet dhe salavatet qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, bi shokët e ti dhe mbi ata të cilët e ndjekin rrugën e pejgamberit alayhis salam deri në ditën e gjykimit. Patyshim se çdo musliman përgatitet për diçka. E sidomos kur është mbi që muaji i madh i Ramazanit, besimtari më tepër e më tepër përgatitet për këtë muaj të madh sepse është një misafir i madh i Allahu Dhul Xhelal, e padyshim se për këtë misafir besimtari e ka për borç që të përgatitet që sa më mirë ta pret misafirën e Zotit. E këtë rast një ndër muajt më të mëdhej dhe një ndër muajt më të çmuar të Allahu Dhul Xhelal është edhe muaj Ramazanit. Këtë rast, sikur se çdo njeri që përgatitet për një misafir dunjanje, se çdo herë dhe shpesh herë njerëzit kur ju vin lajmet se vjen dikush dhe është misafir i tina, mirë po atë misafir nuk e ka pa shumë kohë, në këtë rast ai përmallohet edhe mundohet përgatis për atë misafir dhe ai vetë vetiu përgatitet në shtëpinë e vet. Në këtë rast ne themi edhe zemra jon, edhe shpirti jon, por edhe na muslimanët përmallohemi për misafirin Allahu Dhul Xhelal e cili e ka emrin Ramazan. Në këtë rast a thu vallë, përgatitja jonë si duhet të jetë. Pa të shimë se dietarët islam kanë përkujtu se muslimani për të aprit këtë misafir të madh duhet të para përgatitjet. E para përgatitja qka është, sikur se ti përgatitesh për këtë misafir të dunjas, të cilën një kohë të gjatë nuk e ke pa, edhe mundohësh që abajsh pastërtin e vendit tant, mundohësh që abajsh, do më thënë, të gjitha ato sajgi dhe ato ndere dhe ikrame t'i themi në gjuhën tonë misafirit i cili do të vjen, ashtu edhe ne themi për këtë misafir të Allahut se duhet ta nderojmë, duhet ta respektojmë edhe duhet ne ta pastrojmë shpirtin tonë dhe zemrën tonë. Patyshim se përgatitja më e madhe për këtë muaj të madh të Ramazanit është që ne muslimanët nëse mbrenda këtyre muajve dhe nëse mbrenda kësaj kohe kemi gabuar dhe kemi bë mëkate dhe kemi bë gjunahe, e jona është që me këto gjunahe dhe me këto mëkate mos himin e muaj Ramazanit, sepse është muaj Allahut, e për çku dhe për ta prit dhe për t'u përgatitur për këtë muaj të madh Ramazanit, ne i themi muslimanëve që ato para përgatitjen e tyre ta kenë me tawbe dhe ta kenë me istighfar, sepse tawbja është pastrimi i zemrave tona, istighfari i ndihmon tawbës, sepse kur besimtari bën tawbe, edhe kur besimtari bën istighfar, edhe me tobe dhe me istighfar e pret këtë muaj të Ramazanit, kjo është ajo këshilla më e madhe e dietarëve të cilët kanë nxjerrën nga Kurani dhe Suneti, edhe ne ju themi, domethënë shikuesve ton, ju themi besimtarëve ton se para përgatitja dhe përgatitja më e madhe çka është që fillimisht na të bëjmë tobe dhe të bëjmë istighfar. Puna tjetër është që ta shpeshtojmë agjerimin sa më tepër, sidomos në muajin e Shabanit. Në këtë rast, pasi që jemi ka fundi i Rexhepit dhe në do të himi edhe në muajin e Shabanit, atëherë ne ta stërvitim trupin ton duke agjëruar, sikur se ka agjëruar pejgamberi alayhiselam edhe muaj tjerë. Prej sunetit është sikur se kemi sqaruar dhe kanë treguar xhallarët ditën e hënë edhe ditën e enjte, e kemi prej sunetit edhe ditët e bardha, tre ditë në muaj, por kur është biçë, domethënë muaj Ramazanit dhe ardhja e ti, atëre ne ta servitim trupin ton dhe të agjerojmë që sa të pak këtë na vire misafiri Allahu Dhul Xhelal, këtë na vire Ramazani, mos të gjejmë vështirësi në agjerimin ton, mos të gjejmë vështirësi do me thënë në ibadetin ton, a ne dimi se agjerimi është ibadet, në këtë rast ibadetet besimtari nuk i ban vetëm se Ramazan, por ai i ban edhe jashtë Ramazanit, e kur është pikje përgatitja Ramazanit, atëre na përgatitemi me ibadet, përgatitemi me lutje, përgatitemi me agjerim na file, edhe përgatitemi me tawbe dhe me istighfar. Këto janë disa këshilla të shkurta sa i takon përgatitjes së Ramazanit, vallahu taala alem.
Pyetja e radhës thot, pse xhallarët përpara kanë ndaluar shkollimin e femrës shqiptare? Sa i takon kësaj pyetje, nuk mund ta marrim përgjigjen dhe pyetjen se një numër i madh i xhallarësh më herët e kanë dhënë këtë përgjigje. Por edhe nëse e kanë dhënë në atë kohë, ka qenë me vend. Sepse ne e dimi shumë mirë se populli shqiptar dhe populli musliman ka kalu në disa etapa të sistemeve të ndryshme. Qofshin ato pas rëzuarjes së shtetit Osmanli, pra pas vitit 1912, do më thënë të shqiptarët kanë kalu disa sisteme të jetës e tyre, qofshin ato mbretërore, qofshin ato mbretërore të Serbisë, por pas të edhe me socializmin dhe me komunizmin, pra kjo etapa e fundit 50 vjeqare dhe më tepër, atëherë o gjallarët tonë të nderuar, ato o gjallarët e vjetër, e ka ndonjë një përgjigje se e ka të ndaluar, jo vetëm se femra shqiptare, por muslimanet përgjithsi ju kanë thonë se ato të cilët shkojnë në shkollë e kanë haram. Bile, disa për tyre edhe kanë thonë se ai cili shkon shkollë edhe del prej feje. Pra, në atë aspekt, ne për momentin, për kohën e sotit, nuk guxojmë dhe nuk e kemi të drejtën të themi se femra muslimone, nëse është pyetja femra shqiptare, në asnjëherë nuk mujmë të gjejmë argumente se ajo është ndaluar me Kur'an, por pasi që Allahu Dhurxhelal neve fjalët e para na ka thonë të lexojmë, por edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon për vlerën e diturisë, atëherë shembujt ne nuk i marrim për 50 vjet ose 100 vjet të fundit, sepse Islami nuk është 100 vjet, as nuk është, domethënë vetëm se kjo koha e cila na kaloi, domethënë këto dekada të cilët i kemi pas më herët, por ne kur japmi përgjigje dhe kur mundohemi të përgjigjemi, atëherë themi se më herët edhe për meshkut edhe për femrat ka qenë e ndaluar me ai mësim të cilën e kanë mësuar muslimanët, sepse Allahu neve kur na thot të mësojmë dhe të lexojmë, na ka thonë të lexojmë në emën të Zotit. Edhe fjalët e para, sikur çdo musliman që i din se Allahu në Kur'an, do të thonë me fjalët e para i ka thonë njeriu ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, lexo o ti njeri, lexo në emën të Allahut i cili të ka krijuar. Pra kjo fjalë lexo, do të thonë e kemi për borç dhe e kemi për obligim që na ta mësojmë dinin ton, ta mësojmë fejen ton, ta mësojmë jetën ton, se si na duhet të jetojmë. Por atë edhe kur është pyetje, do të thonë puna, pse ato e kanë thonë se është e ndaluar të shkollohet, jo vetëm se femra muslimane shqiptare, por edhe meshkujt, unë kisha thonë, ajo është një përgjigje e qelluar për atë kohë, sepse në atë kohë ai cili ka mësuar në emën të komunizmit është vë komunist, ai cili është ka mësuar në emën të ateizmit ka mbet ateist, dhe ai cili ka mësuar në emën të sistemeve të tjera ka mbet në atë sistem. Bile, edhe në ditët e sotit i kemi domethënë betyrinat e atyre njerëzive të cilët kanë mësuar në atë kohë, edhe sot e kësaj dite disa njerëz të asociuar intelektual, unë kisha thonë thojza, ato ndoshta shkollë kanë, ndoshta edhe kanë tituj, do me thonën, shkencor, mirë po, kur ti pyesish ato në besim, ato ende kësaj dite jenë muhues, jenë ata të cilët nuk besojnë në Zotë, nuk jenë, do me thonë, të besimit, qëfar të besimit i përkase, në themit të beson, por në këtë ras unë flasë për besimin tem Islamin, atëherë ai mundohet të tregohet se është intelektual dhe është ateist, pra këtë ateizm dhe këtë mosbesim, ai e ka marrë prej sistemit të kaluar, ku në atë kohë, o gjallarët kanë thanën dhe kanë dhënë fetfase, ai cili mëson në këtë shkolla, pra në shkollat e Titos, dhe në shkollat e Leninit, në shkollat e Stalinit, në shkollat të cilët është mësu kufri dhe shirku, dhe është mësu, do me thonë, dhe është luftu Islami, dhe është luftu fjale Allahun dhe fjale pejgamberit a.s., atëre padishim se edhe unë të kisha qenë në atë ko, edhe unë të kisha thonë se është haram me shku në shkollë, edhe haram për meshkët dhe për femrat, kurse sa i takon kohën se sotit, ne ju themi edhe gjemve, ju themi edhe femrave, se ne e kemi për obligim të shkollohemi, të shkojmë për para, për shkollimin tonë si ta bëjmë dhe mjetet për shkollim, kjo është ajo që ka ne duhet të sharem. Në këtë rast, pasi që Allahu Dhurxhelal neve në ka urnu që të mësojmë dhe të lexojmë, atëherë edhe nësi musliman,
e kemi për obligim që mësimin ton dhe lezimin ton që na ta qejmë deri në vend. Por atë edhe shkollimi i ditës e sotit, pa më parasysh a jem djemët e ton dhe motra tona dhe vajza tona, atëherë ju themi se fetvaja nuk është vetëm se për sot, por neve në mësëm për nga mirë a.s. se islami nuk është ashtë për sot, ashtë për nesër, por ashtë dherin ditën e gjykimit, kanë mësu gratë e sahabëve, kanë mësu gratë e për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, e prej tyre është edhe Hazreti Aisha, e cila ka qenë një ndër dietarët më të mdhej në atë kohë, por ka qenë femër, por edhe shumë femrat të cilët kanë jetu në kohën e pejgamberit alayhis salam, bile ka prej tyre edhe të cilët kanë transmetu hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që do me thonë se ato e kanë pasën dijen dhe e kanë pasën do me thonën ilmin dhe ditorin, atëherë edhe ne themi sot, e kemi për obligim të mësojmë, por të mësojmë dituri të hajrit, të cilët ki popull dhe ki umet ka me pasën hajrin dhe dobin, dhe jemi kundra atyre gjemve dhe kundra atyre vajzave të cilët e marrin shkollën për me shfrizu, për me bo, do me thonë, punë negative, e marrin shkollën dhe e marrin, do me thonë, fakultetin dhe i marrin, do me thonën, studimet e tyre, vetëm se ta kalojnë kohën dhe dalin për shtepive tyre dhe t'i bëjnë disa gesta apo t'i bëjnë disa levizje të cilët në ndalon islami dhe në ndalon feja, atëre themi neve, për këto njerëzit të cilët shkojnë me këto qëllime, është haram shkolla, por në përgjithësi, do më thënë dituria, në përgjithësi kërkimi i dijes, është obligim për çdo musliman dhe muslimane derin ditën e kiametit. Unë do të isha ndalë me kaq, edhe pse pyetja është shumë e shkurt, por për në rreth kësaj përgjigje dhe rreth kësaj teme mund të flasi më tepër, por unë do të ndalem domethënë me këto minutat e shkurta, duke lutur Allahun Xhelal që Allahu fillimisht të na jap dije, të na jap dije të sinqert, fillimisht ta njohim krijuesin ton, ta njohim pejgamberin ton, ta njohim fejen ton, sepse ai i cili e njeh krijuesin e vet, e njeh fejen e vet dhe e njeh pejgamberin e vet, ai ka shpëtuar ndonjë dhe në ahiret. Zotëm edhe pyetjet e para në natën e vorit, nëse nuk din, nuk mundesh të përgjigjesh. Por atë kanë thonë pejgamberi selam se natën e vorit do të kemi sual. Pra do të pyetemi për tre pyetje, kush është Zoti jot, kush është pejgamberi jot dhe kush është feja jote. Nëse je i paditur dhe je ignorant, s'ka mundësi që ti përgjigjesh se krijuesi jot është Allahu, s'ka mundësi që ti përgjigjesh se feja ime është Islami dhe s'ka mundësi që ti përgjigjesh se ai njeri i cili ka ardhur te ne është Muhamedi alayhis salam. Mirë po, ai i cili e ka ditë krijuesin e vet dhe ka punu si që ka thonë Allahu, do të thotë Allah, dhe ai cili ka punu si kur i ka thonë feja vete, pra ai cili punon, faktikisht edhe ka ditë, e për me ditë duhesh me studiu, por edhe ai cili është mundu dhe ka punu që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të thotë këtë emon që do me thonën, pa dije, asë natën e vorit nuk mundesh të shpëtojsh, lusim Allahun Dhul Gjelal edhe njerë që lutjet tona të na i pranon, vallahu ta'ala alem. Pitja e radhës është, thot, një përshkrim hoxhën e nderuar dhe t'ja bën të pikëlluarit në ditën e gjykimit. Prap themi se pyetja është shumë e shkurt, por rreth kësaj ka përgjigje, do me thonën, më të gjëra, por do të ndalimi disa pika t'i sqarojmë dëgjuesve tonë se i pikëlluarit në ditën e gjykimit, inshallah fillimisht lusim Allahun Dhul Gjelal që mos jemi nga ata të cilët do të jemi të pikëlluar në atë ditë, sa atë ditë më nuk ka dobi as baba, as nana, as pasuria, as mali, as evladi jotë, por atë ditë do të kete dobi vetëm se zemra jote e shëndosh. Allahun Dhul Gjelal në thotë për atë ditë, jo me la jenë fa umalun, wala benun, illa men et Allah e bikalbin selim, atë ditë më nuk do të shpëton ty, atë ditë më nuk të kam e të bo khajrë ty, për pose, pra e thotë Allahun në fund të ajetit, pra jo me la jenë fa umalun, wala benun, atë ditë më nuk shpëton pasuria jote, atë ditë nuk shpëton mali jot, asë nuk shpëton fëmija jot dhe evlat jot, illa men et Allah e bikalbin selim, por pose ai cili vjen të Allahu me një zemër të shëndosh dhe me një shpirt të mirë. Këtë rast, nëse na shkojmë me këtë epitet dhe me këtë cilësi, inshallah nuk do të jemi nga të pikëlluarit, por do të jemi nga ata të cilët do të gëzohemi ditën e kiametit, e Allahu inshallah të na shpërblen me shpërblimet më të ndalta. Mirë po, personi i cili do të jetë në atë ditë i pikëlluar, këtë rast, ai shumë punë do të jetë pishman. Shumë punë të cilët i ka pas në dunjë të mundshme nuk i ka bën, do t'i përkujton. Do t'a përkujton dhe do t'i thotë Allahut,
Ah, si kur t'isha këthi edhe njerë ndunjo, vetëm dy rekjate namaz t'i baj, por nuk do t'kejtë mundësimo që ajtë kthejhet, edhepse e ka pas kohën shumë gjanë, e ka pas kohën në dunjo që edhe t'a fale namazin, edhe ditën edhe natën, por aj nuk e ka bo, atëre do t'jeti pikluar atë ditë edhe do t'bohët pishman, por pendimi dhe pishmanlëku i personit në fjalë nuk do t'i ban dobi mo atë ditë, por atë edhe neve zduherë në ligjeratet e tona ju themi njerëzive, bohuni pishman. Kthehuni fejës Allahut, pendohuni dhe kërkoni falje, se nuk ka ardhë shpirti në fit dhe se s'ka dalë djeli për perendimit. Se ku dalë djeli për perendimit, është për shenjave të kiametit të mdhaja, atëherë më nuk ka pendim dhe nuk ka falje, nuk ka topë dhe nuk ka istighfar, edhe se s'na ka ardhë shpirti në fit dhe se s'ka ardhë shpirti në gargara, ne duhet të bëjmë vepra të mira, e për veprave të mira është që ne t'i afrojmë Allahut me sejgjde. Për atë, ai cili ka me qenë atë dit i pikllum, do të mundohet edhe sejgjde t'i ben Allahut, por nuk do të mund t'i ben sejgjde. Atë dit, thëtë Allahut dhe Gjellar, do të shkojnë njerëzin sejgjde t'i ben, e ai cili nuk i ka ra sejgjde në dunjo, Allahut dhe Gjellar, nuk ka mundësime që t'i bjerë sejgjde. Do t'i bjerë pishmoni dhe të thotë, ah, kisha qenë edhe njerë në dunjo, do t'i bëjshë shumë sejshda Allahu dhe Gjellal. Vjen personi qeter, pra e ka emni një pikluar në atë dit, edhe ajtë do të thotë, ta kisha agjeru belem një dit për Allahu dhe ta kisha një knacin dhe lezetin agjerimit, sepse kemi në njerës të cilët nuk agjerojnë, kemi njerës në jetën e ti nuk ka agjeru asë njerë dhe kështu ka shku dhe ka ndru jetë dhe ka vdek, ajtë do qitë i piklum dhe do të thotë, ta kisha agjeru një dit për Allahun, ta shijoj agjerimin dhe ta shijoj unësin dhe ta shijoj eqen e dynjos se si njerëzit kanë qenë të etër për uj dhe kanë qenë të oritur dhe e kanë dalë ushqimin dhe hajen dhe pijen për hirë Zotit, këta njerëz pa dëshim se Allahun do të shpërblen në atë dit, por ti që s'ke agjeru në dynjo, atë dit qka do t'jesh, do t'jesh i pikluar. Këtë rast, jo vetëm se haxhi, jo vetëm se agjerimi, edhe namazi, por të gjitha punët, ka njerës të cilët nuk kanë respektu babë dhe nanë, ka me qeni piklum, atë dit do të thotë, o vetëm qemi edhe njerë në këtë botë, do të kisha respektu babën edhe nanën, edhe të të kisha rritë në kam, edhe të të kisha borë respekt dhe nderë, por Allahu ti e ti dha 50 vjetë, ti ka dhonë 60 vjetë, ti dha edhe 70, e qove kohën, atë dit me të vërtet, do të ndihesh i pikllum dhe do të qesh i pikllum, por në këtë rast shumë njerëz do t'i bin pishmonit atë ditë, por atë ditë kush do të jetë i gëzuar? Do të jetë i gëzuar imani, do të jetë i gëzuar islami, do të jetë i gëzuar Kur'ani, por atë ruaje imanin tënd, ruaje islamin tënd, ruaje Kur'anin tënd, ruaje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe mundohu dhe puno sipas tina nëse don që pikllimi jot të largohet në atë ditë. Por ato të cilët nuk kanë dash me dëgju për këtë islam, nuk kanë dash me dëgju për këtë Kur'an, nuk kanë dash me dëgju për këtë iman, atëherë çka, padyshim se kanë me qenë të pikluar dhe do qenë në piklim, por piklimi i tyre edhe nuk do të ndalet. Por posa ai cili ka shku me besim të Allahun dhe Xhelal, ato të cilët kanë shku me besim dhe me iman, ne Allahun dhe Xhelal shpresojmë se atyre, domethënë Allahu do t'ia zbut zemrat dhe ato do t'i pastron dhe inshallah në xhenetin Allahun do shkojnë. Mirë po, ne nuk kemi dëshirë që tri ton dhe treja tona, xhemati jon dhe rinia jon, muslimantët ton, besimtarët ton, nuk kemi dëshirë që të na shkojnë të pikllohen prej tash, se njeri pikllohet në dunjë. Piklohet për punë të dënjajës, piklohet njeriu pse s'ka punë, piklohet njeriu pse ka fukarallëk, piklohet njeriu pse s'ka të ardhurat të mjaftueshme, piklohet njeriu për të dërtet e kësaj dënjaje, edhe kjo është normale. Edhe ne kemi dërt dhe kemi gajle dhe piklohemi për punë të kësaj dënjaje, a shpesh herë harrojmë dhe nuk piklohemi për atë ditë se si do dalim para Allahut xhelal. Për këtë rast, nëse personi ka dalë në fjalë, sikur se tham më herët, i pikluar, ai do të bëhet pishman, por do të jetë vonë. E ne tash pasi që jemi gjallë, dhe Allah nuk kemi dalë dhe nuk kemi shku të Allahun dhe Gjelal, a nuk ka qare një ditë për ditëve pa me shku të aj, atëherë bilim të mundohemi të bëjmë pak punë të mira, të mundohemi të bëjmë pak namaz, të mundohemi të agjerojmë, të mundohemi të praktikojmë urna të Allahun dhe Gjelal, që mos jemi nga të pikluarit në ditën e gjykimit, vallahu ta ala ale. Pitja rrallës thëtë, janë disa hajgarizit, cilët thanë, o ka këthi dikush nga hireti, në tregu se si është atje, pra nga xheneti, xhenemi. Kjo mas pari, nëse është prej gojës besimtarit, është ndalume. Nëse dikush prej njerëzive i cili ka thonë vetët musliman,
dhe ju është dopsu imani deri në atë pikë dhe bën talje dhe bën hajgare, sidomos me këtë fjalë të cilët na parashtruan dhe na thotë ka vdekë personi dhe thotë hajtë se a ka ardhur dikush na tregon se çka ka atje në varr, unë duket jeta jetoj, unë duket bota jetoj mirë, ta kem një jetë mirë, ta kem një kerë, ta kem një shtëpi, ta kem një gruaje, ti kem fëmijët, si të vdes ku të dojnë mçeni, si të vdes ku të dojnë mshtini, si të vdes pse a ka ardhur dikush prej varrit na kallëzoi se si on shati on xhenë mon xhenet. Këto fjalë me hajgare, këto fjalë me talje në udhëbila e nxjerrin njeriu prej feje. Pra dispozita shëriatit për këto njerëz, të cilët nëse nuk e ka ditën dhe e ka thonë, pasi ka ardhur argumenti e ka përbërës të kërkon falje të Allahun dhe istikfar, se për ndryshe del për feje. Sepse me një element të vogël për fejes nëse talët besimtari del për feje. Një grup i njerëzive në luftën e Tebukut, kur kanë ardhën shok të pejgamberit a.s., kanë ardhë disa anësh dhe ju kanë thonë disa për njerëzive, a këto pas kanë luftu? Këto njerëz me këto rage, me këto barka të mdhej, këto pas kanë luftu? Faktikisht i kanë përqesh luftarët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilët janë këthi prej lufte. Atëherë duke qenë pejgamberi alaihi salam në rresht, në radhët e para, zbret ajeti: Kul e billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru kat kafartum ba'da imanikum. Thuaj o Muhammed, Allah i ka zbrit, ju ama Allahun edhe me pejgamberin jeni duke u tallur, nuk ka më kthim, nuk ka më pishpallok pasi Allahu ja u dha imanin banat kufër. Pasi banat kufër, pasi imanit juve. La të dhiru, ka të kefertum bade imanikum, pra nuk ka për juve më arsyje, pasi që banat kufër, pas imanit që Allahu juve ja u dha. Me këtë fjalë, këto njerës u talëshin me burat e pejgamberit a.s., me luftarët e pejgamberit a.s., të cilët ishin duke u kthy prej të bukut, edhe dikush i ka përqesh ata. Faktikisht e përqeshmja në fe, talja në fe, është prej 10 pikave të cilët e nxjerrin njeriu prej feje dhe ai nuk është musliman. Në këtë rast ne duhet mi stimulu, ne duhet domethënë mi dhon besimtarëve kurajo dhe ato ta forcojnë besimin e tyre. Pra, prej shartëve të imanit, sepse imani përbohet për 6 kushteve. Allahun duhet me besu, pejgamberët mi besu, librave të Zotit mi besu, me laçet mi besu, ditës së kiametit edhe caktimit të Allahut xhelal. Atëherë çka? Prej besimit dhe prej shartave të imanit është ta besojnë edhe atë ditë, se një ditë prej ditëve ne kemi përbërës me dalë prej kësaj bote dhe me shkuën në ahiret. E ta zhvallë piqa ose njerëzit atë çka nuk e shofin, nuk e besojnë. Por atë edhe e thonë këtë fjalë: kush ka ardhur prej na tregon se on xhenem, on xhenet. Vëlla, unë ta jetë këtë botë nëse vdes ku dojnë më qeni. Kjo fjalë është prej besimit dobët të njeriut. Ne kemi jetu një jetë, por kemi haru. Ama mos hara se ti ki jetu dhe ki hongër dhe ki pi. Unë shpesher ju thëm njerëzive, njeriu i kalon jo një jetë, se njerëzit thonë është vesh kjetë dënjo. Disa thonë është kjetë dënjo dhe e qetra, s'ka që tërë dënjo. Jo, jo. Jeta dhe etapat e jetës e njeriu që janë më shumë se një. E para onë se ti ki jetu në barkin e nonës 9 muj. Ki jetu, ki hongre dhe ke pirë dhe ke qenë gjallë. Shpirt ki pas. Bile kur ki dalë në dunjonë, këtë botë, ke qajtë. Kjo është jeta e dytë, në tash ku jetojmë. E ku është jeta e tretë? Jeta e tretë është jeta e berzas. Nuk është as dunjonë, as ahiret. Në këtë jetë, qka do të banë? Jeton besimtari. Si jeton, Allahu e din. Ne jetojmë edhe kur jemi në gjumë, por nuk e dimi se gjumi se si ka shku. Pre orës 11 natës e deri në mëngjes ne flejmë, edhe ëndra shohim, por nuk i dimi se si janë ëndrat dhe si duket xhumi. Këtë rast jeta e berzas ekziston, por nuk është as ahiret, as kjo dunjo, por është ndër me dunjos dhe ahiretit e ka një jeta e berzas. Jetojnë njerëzit në varreza, edhe jeta e katërt është jeta e ahiretit, ose do të jemi xhenetli, ose do të jemi xhenemli. Por unë kisha dhënë një këshill, domethënë për shikuesit ton, që jo vetëm se me këtë fjalë të cilët e thot dikush, por fillimisht ne duhet atyre që ambushim imanin e tyre, se ne me këtë din nuk do të bëjmë talje. Po më parasyshen nga vim të talje, se shpeshere
ne kemi dëgjuar nga xhamatlit, por edhe kemi pa disa edhe nga humorët e shqiptarëve të cilët ato bëjnë humore, e shpeshherë ato bëjnë hajgare me fe, shpeshherë ato bëjnë hajgare me Kur'an, shpeshherë ato bëjnë hajgare domethënë me fjalën e Zotit bëjnë hajgare, me shallin e hoxhës bëjnë hajgare edhe me xhubën e hoxhës. Në këtë rast ju themi edhe atyre humoristave, por edhe ato të cilët bëjnë tallje, le të kenë frikë Allahu Dhurxhelal se ai i cili tallet me një shkronjë të fjallës Allahut, a del për feje dhe është pa iman. Para duhet me pasën kujdes, mos të tallemi me fjallet të cilët nuk jenë në taborin ton, nuk jenë do me thënë në mejën ton, nuk jenë në vijën ton, për na duhet të mundohemi që të forcem imanin ton me librin Allahut, të forcem imanin ton me fjallën e pejgamberit a.s. edhe sa ma tepër të largohemi nga fjallet e dopta dhe të cepta dhe të ulta të njerëzive të cilët e përqeshin vorin dhe e përqeshin atë i cili ka vdek dhe thot a ka artha i nevet nga tregon, jo, gjdo kush me shpirtin e vet ka me shku në vor edhe ka me përjetu vorin, ose do të përjeton kënaqësinë e vorit, ose do të përjeton dënimin e vorit, për këtë kemi hadithet e pejgamberit alayhiselam të shumta, por edhe Allahu Dhurxhelal na i ka përmend neve dhe me thon atë jetë, por edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por atë personi i cili ka shkuar në varr, e ka varrin ose një bafshë prej bafshëve xhenetit, ose e ka një grop prej gropave xhenemit. Por në me neve me sytë ton e shohmi dheun, dhe për sytë ton e shohmi se është një grop, edhe jashtë gropës së dheut nuk shohmi kurrë, bile edhe nëse e grim, edhe nëse e bëjmë gropën do të shohmi se është kalbur personin e fjalë, por është kalbur materia e kësaj bote, se njeriu që krijuam për kësaj tokë dhe jeton në tokë dhe paqetër e ka të kthehet në tokë. Por shpirtin që ta ka dhonë dikush, ai shpirt ka shku të ai cili ta ka dhonë, me atë shpirtin do ta përjetosh, edhe me trupin tënd në vërtet do ta përjetosh dënimin e Allahut dhe do ta përjetosh kënaqësinë e Allahut. Për atë keni frikë Allahut Dhurxhelal dhe besoni fort në Allahun dhe punoni sipas fjalëve të Allahut, nëse doni me qenë të lumtur në dunjë dhe nëse doni Allahu që u bën vorin një bashkë për bashkëve të xhenetit dhe ta keni kënaqësinë para se shkojnë në ahiret. Por edhe nëse jeni nga ata të cilët jeni tallë me këtë fe, e halo ma tepër e keni dopsu besimin dhe ka dalë besimi prej jush dhe jeni bu pa besimtar dhe keni shku në taborën e atyre të cilët zbesojnë, atër edhe për juve ka vor, por vor juve dhe tjetë një grop nga gropat e gjenimit, edhe ti do të luhtish Allahun në atë ko, që Allahun mus të të nxerë prej aty venit, se qka të pre ty janë shkeqe ma keq, por edhe ai cili ka shku në basin e gjenetit, edhe ti do të luhtë Allahun sa e ka basin e gjenetit në vor, por çka e pret e ka mirë e ma mirë, edhe i pari, edhe dyti e lusin Allahun, por i dyti e lutë Allahun që shkon dhe i thot Allahut, o Allah, ja Rabbi, e kemi sa, o Allah jem, besimtari thot, bane kiametin ma shpet, se donë me shku në gjennet, kurse ki qetri i thot, o Zot, mos e ban kiametin, se unë e mirë jam këtu. Ai nuk është mirë, është në grupën e gjenimit, por çka e pret keq e ma keq, por atë edhe ti çka, po i thot këto fjalë, edhe ju çka jeni duke i ndëgju këto fjalë, fillimisht keni frikë Allahun Dhurxhelal edhe mos ulltallni me fjalët të cilët nuk janë domethënë në ingerencat e juve. Mundesh të tallesh, mundesh me bëj hajgare, mundesh me u qesh me fjalët e dunjës, sepse ne jemi njerëz edhe mund të qeshemi, nuk mund të jemi non-stop serioz, por me fjalën e Zotit, me ditën e vorit, me natën e vorit, me ditën e kiametit e kemi të ndalume dhe ai cili i ban këto punë edhe njerë themi ban talje me din dhe me fe, ai cili ban talje me din dhe me fe, del pre feje, Zotin arrujt, inshallah, vallahu ta'ala alam. Pjetje e radhës, një shikoj se Jona thot, duha të ablej një qenë të shëtite me të zbavitem, por kam dëgjuar se feja islame ndalon këta, i lutëm një shkjare. Subhanallah. Fillimisht këshilla është për të gjithë, por edhe për këtë motrën muslimane, ose për këtë femrën e cila ka parashru, do më thënë pyqen, se unë du, do më thënë të ablejnë një qenë, edhe du të jetoj me këtë qenë, edhe ta kemë, do më thënën, në jetën ti me qenin për hobi, me thënë. Në kohën e fundit, jo të gjithë muslimanët, por të atët e cilët mendojnë se islami është i mbrapambetur, jo të gjithë muslimanët, por të disa njerës të cilët nuk ka njohuri të thella rreth islamit, edhe duke
i ndjek perëndimorët dhe duke i ndjek, do më thonë njerëzit të cilët nuk kanë prej popullit vetë dhe nuk kanë prej fejës vete dhe duke mendu se dikush nga shtetet perëndimore ka shku në përparim dhe është duke u integru edhe integrimin janë duke e po shqiptarët e shkret të tonit, disa, jo kret, e sidomos disa muslimanë të dobët, ato mendojnë se do të përparojnë nëse jetojnë me kafsh. Do të përparojnë nëse jetojnë në këtë rast me qenë. Islami neve nga ka të regu se qenë një kjo e ko venin. Islami nga ka të regu edhe femra kjo e ko venin. Islami nga ka të regu edhe personi njeriu si njeri kjo e ko venin. Por atë, kafsha është kafsh, njeriu është kafsh, njeriu është njeri, edhe njeriu edhe kafsha ka ndalime të mdha. Ne si njerës, e haloma të i për si musliman, respektojmë qenin se e ka kriju Zoti, por kiqen e ka venin e vetë. Por atë edhe në islam, qenin e shfrytëzojmë në disa raste. Por atë, kur është pyetje, a ban me gjujt të hoqë, po ban me gjujt. Me qka me zagar, a lejohet, lejohet. Këtë rast, por qka përdore qeni e hoqë? Nëse parashërot pyetja, po, qeni përdoret për disa sene. Lejohet qeni të përdoret për me tirujt baktit e tu. Qoboni dhe bariu ka dhenë, dhe qeni jarun dhen që ujku më zven dhe të bandam a lejohet, lejohet se ki qen e sos punën e vet pastaj kemi gjahtar dhe kemi gjahtar të cilët miren me këtë sport edhe kjo është e lejume në islam a ban me rujt qen dhe me shku qeni do me thonë për me gjujt themi lejohet po qëtër rast lejohet qeni me të rujt shtëpin tënde ka personin e fjallë shtëpit madhe, edhe qenin e ka në obor, dhe jarun magazinin, dhe jarun malin, dhe jarun shtëpin, a lejohet, lejohet. Por, qëfar aspekt e tjera lejohet qeni? Lejohet qeni edhe në punë të kufive. Po më përrasisht e sëli shtetë, edhe bilëm, sot e kësaj dite, dhe më thonë, ka disa qenë, të cilët ato jenë për kufi. Edhe jenë të mësuar dhe kanë mësu që ato të arun kufirin e shtetit të tyre. Normalisht me ushtarin e tyre. Kemi qenë të cilët i kanë edhe në për kufit, ku ata jenë që e hetojnë punën e dilerve dhe punën e drogës në kufi. Aj, atë punë e ko qeni. Pra, me nofkën e ti dhe me erën e ti, ta hetonë se filan fisteku në makinën e ti dhe në kerin e ti, a ka drogë, a nuk ka drogë, edhe për këse punë qeni lejohët. Mirë po, e kemi të ndalumë në qenin ta marmi dhe ta fusmi në shtëpi, se qenin e esencës i papastërt. Qenin e esencës i papastërt, prejnë kokët e rinë në kam. Por atë pengamira se më ka thonë, idha vole gal kelbu fi inaj e hadukum, nëse e rast turinin dhe gjuhën qenin e enën e juve, fëksiluha, lajni ju atë enë, se ba me ratë, 7 herë, ula unë e biturap, njënën prej tyre me dhej. 7 herë dush me la tanjirin, 7 herë dush të la shpjatën, edhe njënën për e tyre 7 herëve dush me dhej. Nëse elon me sjaj, nëse elon me varikin, nëse elon me sapun, ja qetë një sapun, ja qetë një faks, ja qetë një varikin, komplet varikinin eshtin në shkum dhe eshtin sjaj, edhe pasë elon në 10 herë me uj, e në ashe pa pastërt. Nëse nuk elon me dhej, tash do të dush po pse hoqë dheju, e ka thonë pejgamberi dhe unë se në atë kohë s'ka pasën sjaj, nuk ka pasën sapun, nuk ka pasën detergjent, por atë edhe ka përdor dhe unë, sot kemi detergjentet të cilët e ban tanjirin që me vizlu, vallaj tanjiri ka me vizlu edhe do tjeti papastërt, ka nërë dhe shkenstarët, ka nërë njerëzit dhe e kanë studiu këtë punë, ka lëpi qeni, enën e dikujna, tanjirin e dikujna se qenë që i papastër, edhe e kanë la, e kanë lo me të gjitha detergjentet që ka eksisten këtë bot, edhe kure kanë marë aparatin mikroskop, ta shofin se qka ka, kanë po se kanë betur në beturinat në mikroskop halat të gjalla pre papasërtis qenit në tanjer. S'kan qenë të zhdukura. Kush i zhduk ato? Prap shkenstarët kanë thonë i zhduk vetëm dheju. Kure kanë marë dheju dhe kanë lo me dhej, të gjitha ato bakterje të imta të cilët nuk dukon me syrin e njeriut, vdesin dhe shkatron vetëm se me dhej, atëre kanë vërtetu se fjale e pejgamberit a.s. e cila është thonë para 1400 e mëtej për viteve është hak edhe disa për e tyre dhe kanë pranu islamin. Në këtë rast, kjo femër e cila donë të mërë qenin dhe jeton me ta,
ti motër e dashur, ti femër e dashur, duhesh me lënë qenin dhe për jetë tonë duhesh me gjetë një burr. Duhesh me gjetë, domethënë një bashkëshort tonin që ta çesh jetën tënde ashtu siç thot Allahu, sepse në perëndim pa besimtarët jeni duke i pa vetë dhe jemi duke dëgju vetë se çka ato jenë duke bo me qenët e tyre në jetën e tyre të përdiqme. Nuk hatë ushimi me qenë. Me një sofër ti dhe qeni. Qeni e ka kolibën e vetë, qeni e ka shtepinë e vetë dhe ka tanjirën e vetë. Ti dhe qeni me një tavolinë, kjo është haram. Ti dhe qeni me një shtratë, është haram. Ti dhe qeni me një banjë të pasrejsh në banjën tonë dhe kulash, është haram. Por kjo dhe kuri, hove dhe vende, ka të përtu të disa shqiptarë. Të ashtë që quajtur intelektual, të emancipum, të integrum, unë e thamë në thojzat të shkatërum. Nëse ti nuk i mbështetësh islamit dhe nuk hes pas fes islame, ta dy se ti kime konën më i dopë se qeni. Edhe Allahu ka me të poshtru më po se qeni. Se qeni është qenë, po i luj ka disa punë. Ato të cilës e në të lejume. Edhe nëse ti e nderon qenin, e fiton edhe gjenetin. Tash islami na ka të regon eve se si du të rrut ki qenë. Por jo me jetu ne me qenë edhe me fletën me shti qenin banez mrejna. Me shti qenin kër mrejna. Sikur se ndodhë sot. Qenin nëse hin kër, i lëshon kimët e veta dhe ti të bën papastër. Se është i papastër. Në këtë rast, do të përmendi vetëm një hadith për nga mejt a.s. e cila të regohet për atë qen, për një qen, i cili ka qenë i etur për ujë dhe s'ka mujt me pi ujë, për ka qenë rrëth bunarit. Rrëth bunarit ka qenë qeni, për rrëth bunarit ka pas lakshti. Dhe me thonën, veni dhe toka ku ka qenë bunari ka pas lakshti dhe qeni e ka rasën hundën të thith pre ujë tokës për nuk ka pasën për pas e baltë dhe loqë. Në këtë rast, vjen një gruaj, vjen një gruje, por aje gruja ka qenë lavire. Ka qenë gruje e cila ka qenë e pandershme. Këtë rast, kjo gruja me punet e veta të likta të cilët i ka pasën, e shef se qeni ka qeni etur për ujë. Në këtë rast të regohet etika, këtu është etika e islamit. Edhe vjen kjo gruja e nxjerë kundrën e vetë, edhe e lëshon në pusë dhe e shton bunar dhe merë ujë. Merë ujë dhe i jep qenit, thot për nga mirë e lësëlam, pëse i ka dhonë qenit ujë dhe e ka respektu qenin, se ka, edhe ajë ko shpirt dhe edhe ajë du të munderu se është kafsh, e ka fitu gjenetë. E ka fitu gjenetin femra e cila ka qene pandershme. Ka fitu gjenetin dhe ki hadith nuk është hadith i gjeshin. Qenimi e 400 më të për viteve. E ta është mëzvere dikush neve të nga tregoje emancipim, e të nga tregoje neve integrim, e të nga tregoje neve se ne jemi dhe më thonë të përparum dhe ne i respektojmë qend dhe i respektojmë macat. Edhe macat edhe qend ne i respektojmë, por e kanë venin e vetë, por Allahu ti e të ka nderu dhe të ka kriju formën më të bukur, edhe parat jeta jote duhet me qenë me kanë, me familjen tënde, parat në Evropë shpeshere kur baba edhe nana nuk janë bashkë, fëmijët nuk i kanë bashkë, atje nuk ka dhe me thonë evlat, atje nuk ka fmi që ajtë shmaloset dhe të kënashit në evlatin e vetë, mundohet mu kënash me masë, mundohet mu kënash me qenë. Vlajdashër islami neve në kënash me familje, me babë, me nonë, me gruje dhe me evlat. E ajtë cili i ka kërejt këto, kënashit në jetën e vetë. E atje ato kanë betë të vetë mumë. Pleqë dhe plakat, plakat dhe pleqë, por edhe tri të cilët një numër i madhë, në këtë ras edhe trejat, që nuk dojnë të martojnë, nuk dojnë të martohen dhe nuk dojnë të formojnë familje, ato mundohen të jetën me kafsh. Bile mi qovë qeni, 10.000 euro vorin ja banë. Në këtë rast, të ne nuk është kjo punë, ne i respektojmë njerëzit, por respektojmë edhe kafshet, por çdo kush e ka vendin e vetë. Në këtë rast, këshilla ime për këtë motër muslimane, për këtë femër e cilë e parashëron pyqen, e këtë ndalu me motër e dashër që ti qenin të blesh mas pari, a nëse e blen për shkaqje, sigurie, për shtëpinë tënde, nëse e blen se ti kje bakti dhe të arun bakti në qeni, dhe nëse e blen ti për me dojnë gjyëti familia jote, themi nuk ka problem, por nëse e blen ti qenin, si kurse jenë duke i ble ato të cilet i thojnë vetit se jemi përparimtar, dhe jemi do me thonën për para dhe jetën e qenë me qenë,
ta di se kime ra poshtë me qenin bashkarash bilim edhe më poshtë e qeni edhe të tjesh e papasër në jetën tënde për gjithmonë edhe nëse don të falesh namazjat nuk të të pranohet edhe nëse don me hangër ushqim ushqimi e të tjetë i papasër sepse me ti ka hangër qeni Allahu ishallah në mbrojt për këtire dukurive negative për atë neve si këshil për fund të kësaj pyetje lusim Allah ndur gjelal që tri ton dhe treja tona ti largon nga këto dukuri negative të cilët për syrin e tyre dukon do më thonë moderne. Lusim Allah ndur gjelal që Allah ndur largon do më thonë tri ton dhe treja tona nga çdo sen qka nuk është prej islamit dhe qka nuk është njerëzore sepse edhe funi funit edhe mes me folën në emën të islamit, edhe mes me folën në emën të Koranit, vetëm si njeri, vetëm Allahu nëse pak mend nga ka dhonë neve, moret i njeri, po nuk fletve me qenë, nuk jetohet me një banes me qenë, e halë ma te për dhe me thonën, ushqimin ti të hajsh bashkë me një sofer me qenë, Allahi inshallah në nderoft, sepse ne jemi musliman, edhe Allahu neve na i ka dhonë gëzime tona dhe ushqime tona që duhet me jongër dhe me kanë me jongër, edhe gëzimin ton dhe respektin ton me kanë të bajnë, parat edhe njëherë, lusim Allah ndur gjelal, që Allahu 33 tona ti largon nga modat e huaja, ti largon nga atat të cilët nuk jen islame, sepse vetëm se me besimin ton të pasër dhe me islamin ton të pasër, ne mujmi me qenë krenar dhe mujmi me qenë të pasëm në dunjo dhe në ahiret e lusim Allah ndu Gjelal që të na pasëron zemra tona, trupin ton, vëllahu ta'ala alem.